Në ndeshjet e fundit kualifikuese të botrorit pati edhe surpriza. Një ndërto ishte barazimin e shtëpi 1-1 Italisë përballë Bullgarisë. Kampionët e Evropës u ndalën menjëherë pas triumfit. Megjithatë, rezultati i fundit është një rekord për azurët, të cilët në ndrejtimin e Roberto Mancinit shkojnë në 35 ndeshje radhazi pa humbje. Italia barazoi rekordin e të gjitha kohërave të ndeshjeve të një pas njëshme pa humbje të mbajtura nga Brazili dhe Spanja, dhe tani ka shansin t'i kalojë ndaj Zvicrës më 5 shtator në transfer. Italia ishte pa fat ndaj Bullgarisë, këto e tha edhe Mancini, i cili deklaroi se edhe 30 minuta të tjera shtesë të kishte, topi duket sikur nuk donte të hynte. Kjeza shënoi parin në minutën e 16 dhe u duk se ndeshja u zgjidh, por bulgarët barazuan në minutën e 40 me Ljev. Edhe pse në dispozicion ishin 50 minuta, Italia nuk shënoi dot. Në këtë grup kryeson Italia me 10 pikë, ndjek Zvicra me 6.